tashmë ka hyrë në një... Me rastin e ditës ndër kombëtare të librit të promovua libri me titull Veprimtaria e Faik Konicës, Bruxelles, 1896-1902, i autorit profesor doktor Isak Shema. Para të pranishmëve, me një fjalë rasti kishte vetë autori i librit profesor doktor Isak Shema, i cili deklaroi se ndjehet i nderuar dhe i privilegjuar që gjendet në Preshev para preshevarëve. Autori i librit foli edhe rreth librit i cili përmban dy tema të veçanta, atë të jetës dhe të angazhimit të veprimtarit të shquar zotri Faik Konicës. Në zanës të dashur, student, drejtori i bibliotekës, zotri Reshat, kolegë të nderuar. Jam shumë i gëzuar sot që jemi bashkë këtu në ditën botërore të librit. E këtë manifestim që i kushtohet kësaj dite të rëndësishme, sepse libri, të themi, është thesari diturisë. Tuke pasur këtë moto parasyshë me ftesën e drejturisë bibliotekës, unë jam sot midis jush dhe më rëdhon rasti shumë i bukur të organizohet përurimi i librit të ri Veprimtaria e Faik Konicës 1896-1902 në Bruxelles. Janë dy tema të veçanta. Jeta e shkrimtarit e këti patriotit të shquar të rilindjes kombëtare, angazhimi i ti, jo vetëm patriotik, po në shumë plane, në planin e poezis, në planin e eseve, të eseistikës, të publicistikës, të letërsis, në fushën e prozës, në letërkëmbimin, në të gjitha aktivitete që duke i analizuar sot në dukën manitëse, si ka qenë e mundshme një njeri, një krijus, ka që madhë, ta luaj këtë rol në një situatë, në një epokë, të themi, shumë të vështirë, kur asë nuk ishte alfabeti i gjuhës Shqipe i unisuar, asë gjuhë letrare, asë gjuhë Shqipe në kuptimin e plot standardizuar, asë edukimi, nërsa ky njeri merej me të gjitha këto çështje dhe duke qenë se unë si profesori universitetit kam filluar të mbaj mësim në fakultetin filozofik që nga viti 1968 në Prishtinë, shumë herë jam kthyer këti shkrimtari, kam bajtur aqë shumë ligjerata, aqë shumë kam lezuar edhe kam digjuar kështu komente, analizat të studentve, punime, e tjera sa mua më kanë ditur ta njohë edhe ma shumë këtë shkrimtar, dhe jo vetëm këtë. Në vitin 1979, unë isha iftuar nga Universiteti i Bruxellit për një vizit studiuse, studimore, disa muaj dhe punoja në bibliotekën kombëtare, por edhe në arkivin e përgjithshëm, dhe më thënë në arkivin mbretëror, dhe aty unë gjeta materialet të qmuara, pa një ora ma për para për Faik Konicën. Dhe duke i vjerur ato, dhe ma në fund duke i shfryzuar si fotokopje, ne këtu kemi rastin që për herë të parë të prezentojmë një material që ka qenë i panjohur dhe është i panjohur në tërsi dhe sot, dhe më tonë, gjatë kësaj kohë bëhet i njohur. Tani, Faik Konica ka qenë shumë i njohur nga të gjithë shkrimtarët të rilindjes kombëtare. Në të gjitha kolonitë shqiptare, ai ka vepruar në bazë të një vizioni shumë të ndritur, të gjithanshëm për emancipimin e kombit shqiptar edhe të arsimit, të kulturës, të artit, të filozofisë, të edukimit e tjera. Dhe
Të gjitha këto i ka realizuar përveç të tjerash në projektin më të madh të publicistikës shqiptare Albania, me cilin pasi ka përfunduar universitetet, shkollimin e tjera, edhe është radhitur në elitën e intelektualve të Evropës. Ata, dhe më thënë, poet, shkrimtar, si është Apolineri, apo shumë të tjerë, e kanë quajtur enciklopedi Levise. Dhe fjala e tij ka luajt rol, sepse Albania ka qenë në gjuhën Shqipe, është botuar në frangjisht edhe turqisht, sepse Faiko Nisa ka dashur ta bëj me dije çështjen shqiptare në Evropë, në botë, dhe këtë e ka arritur me sukses të jashtëzakonshëm. Tani, si është vizioni i këtij shkrimtare që ka arritur ta realizoj këtë projekt kaq të madh, duke komunikuar aktivisht me artikuj, me botime, me letra, me intervista, me albanologët më të njohur të botës, por edhe me të tjerët. Dhe të gjitha këto tash u kanë dhënë mundësi njerëzve të bëjnë botime të shumta për këtë autor. Unë kam zgjedhur vetëm pak vjet këtë periudhë si dhe në përmenda, sepse në atë kohë Faiko Nica ka qenë i dënuar me vdekje nga Perandoria Osmane. I ndjekur hap pas hapi në Bruxelles. Sa që nga dita e parë kur ka arritur në Bruxelles me rekomandimin porosin e mikut të tij të njohur Paul Nocket, një piktor, një skulptor i njohur në Paris, e ky ishte në të njëjtën kohë edhe mik i ngushtë i Rooseveltit, i kryetarit amerikan Roosevelt. E porosit Konizë që të shkoj në Bruxelles të botoj Albanin edhe të përshkak të kushteve e tjera, dhe ky do ta përkra dhe jo vetëm ai, dhe piktura e parë e Albanis është e këti piktorit Paul Nocket. Më thonë, ky ka përfituar zemrat, dijet, personalitetet më të shquara të botës në atë kohë. Dhe mund t'ju them si dëshmitar me rastin e mbajtjes një kumtese me titullin Faiko Nica, personalitet i shquar i kulturës shqiptare dhe evropiane në Paris në vitin 2009 në Kongres të Përmasave Evropiane. Njerëzit pyesnin si është, kush është ky Faiko Nica? Është shqiptar apo si duket të jetë nga materialet që? Dhe unë kam dëshiruar ta përmbledh këtë fazë të parë të veprimtarisë së Faiko Nicës më pak të njohur në bazë të dokumenteve që tani janë këtu në original, do më thënë si fotokopje, edhe përkthimi në Shqip. Shqo që tash lexuesit mund të kuptojnë krejt botën e ti, artin, synimet, pikpamet, podkuptimin e ti, atë vizionin e ti për artin letrar, për gjuhën Shqipe, për dialektet e Shqipës, për problemet alfabetit, të unifikimit të gjuhës, dhe jo vetëm këtë, po për edukimin. Është artikulli i veçantë me titullin L'Education dhe përkthimi për herë të parë i paraqitur kështu edhe në këtë libër. Kështu që ne tani ndalemi dhe analizojmë cilat janë poezitë e Faiko Nicës. Poezia e parë, Flamuri, sepse shikoni, Flamuri shqiptar ka qenë enigma e brezave shumë shekuj, dhe nuk e kanë ditur njerëzit cili është Flamuri autentik shqiptar, ky
flamuri i Skënderbeut, dhe jo të për cilat janë edhe inicialit e më pashme. Faji Kunica e zbuloj flamurin shqiptar, dhe në punimin flamuri autentik shqiptar tregoj se cilat janë tiparet, cila është saksia që paraqet flamurin shqiptar. Ai mori si bazë historinë e Skënderbeut të Marin Barletit, edhe veprën e autorit Lavardin të Parisit, të Francës, i cili kishte botuar librin Historia e Skënderbeut. Dhe në bazë të atyre, qysh në vitin 1506, 1576, Lavardin e kishte botuar frëngjisht në krahasim me Barletin që e kishte latinisht librin, dhe për herë të parë, si thush, u bë shumë i njohur, jeta, lufta e Skënderbeut, dhe tani është tributuar libri dhe ky e mori me saktësi këtë. Tani eset e Faji Kunicës janë brillante për stinët, për çështjet e tjera. Ato eset për figurat e rilindjes kombëtare. Këtu nuk ka qenë synimi që tipet tërësia e studimeve, e eseve e tjera, por janë dhënë vetëm ato që janë margaritarë të asaj që e karakterizojnë atë që në të vërtet ka punuar, ka jetuar, ka krijuar Faji Kunica. Ky është autori edhe i prozës moderne, autori i asaj i memorandumit për zhvillimin e arsimit, veçanërisht bashkëpunimi me atë planin e Austro-Hungarisë. Fillon me armëneshët e zarës dhe zbret në Shqipëri, në Kosovë, në të gjitha viset shqiptare. Dhe tani, ky material kaq i gjithanshëm shoqërohet me bibliografinë shterruese të Faji Kunicës. Dhe jo vetëm në këtë fazë, po shtrihet në përgjithësi. Dhe kur ta kundrojmë në këtë aspekt, shohim se Faji Kunica ka, si thush, dorë në projekte të mëdha televizjeve letrare, televizjeve kulturore shqiptare. Dhe atë jo me atë stilin e zakonshëm që mund ta përdorin shkrimtarët, po ky ka kultivuar veçanërisht stilin letrar, por stilin edhe publicistik, stilin shkencor, të gjitha stilet që janë të domosdoshme. Tani ne e njohim edhe atë jetën private këtu, posaçërisht. Faji Kunica në lidhjen me një vajzë angleze kishte një djalë, dhe tani këtu për herë të parë jepet certifikata e lindjes së këtij fëmije të Faji Kunicës me dëshmitar. Dëshmitarët janë piktorë të shquar apo njerëz të kohës bashkëpunëtor të Faji Kunicës. Dhe me siguri sa i përket motiveve, temave, është e mahnitshme rrethona se sa janë të pasura motivet, temat e përmledhurat Faji Kunicës mrenda kësaj kohë, sepse ju e keni parasysh të gjitha veprat e Faji Kunicës, të cilat ipën në bibliografin e plot të këti autori. Kështu që unë qoftë sa i përket shënimeve bibliografike që janë shpërndar gati se cilit, qoftë sa i përket librit, librin do ta keni në tërsi, do ta dërgojmë në adresë këtu në bibliotekë, dhe ju mund ta shihni në mënyrën tuaj, edhe të fitoni një përshtypje nga kjo largësi e kohës, edhe tani të shihet cilat kanë qenë problemet e
shekullit të kaluar, e shekullit 20, apo edhe e shekullit 19, sepse si që thot një fjale urtë, il faut vivre son temps, dhe më thonë duhet të jetosh kohën tënde, kohën e vetë, njerë jo duhet të jetoj, brezi duhet të jetoj kohën e vetë, se cili brez sjell diçka, edhe brezi tjetër e vazhdon. Kështu që Faik Kunica u ka dhonë mundësi të gjithë brezave që të vazhdojnë atë që në një farë mënyre kërkon koha e tyre. E ky ka qenë shumë kritik, si që ndëgjuam recitimin e poezisë Faik Kunicës, apo si që shikuam, si që dëgjuam edhe këtë tekstin e Besës. E mbajta mend kjo Besa, sepse këto vajzat Besa, këto bojnë veprimtari shumë të gjëre intelektuale, edhe më bëri për shtypit jashtë zakonshme ky monolog, i cili në një mënyrë i përgjigjet edhe temës për cilën ne bojmë fjalë sot, edhe e cila në len mbresa të pashlyshme. Tash, qka të themi si përfundim, si përmledhje? Mund të themi se faza angazhimit patriotik të Faik Kunicës në Bruxelles është jashtëzakonisht e rëndësishme për kulturën, arsimin, për gjuhën, për politikën, për gjeografinë, për historinë, për të gjitha shkencat, për filozofinë, për familjen, për veçanërisht për diplomacinë, se ky ka qenë diplomati më i shkëlqyer të themi shqiptar ndonjëherë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Domethënë ky është ai diplomati që ende s'kishte arritur të jetë ambasador. Po ky ishte një diplomat i jashtëzakonshëm i kulturës në qendrat më të njohura të Evropës. Dhe krejt këtë veprimtari e bëri në kohën shumë të rëndësishme për njohjen e qytetërimit shqiptar, sepse bota nuk e njehte sa duhet qytetërimit shqiptar, kulturën materiale dhe shpirtërore. Dhe kjo veprimtari kishte pastaj rëndësi për forcimin e lëvizjes shqiptare për liri, pavarësi kombëtare, për emancipimin e gjithanshëm, kulturor, shoqëror, politik, si edhe për afirmimin ndërkombëtar të popullit shqiptar të Shqipërisë, të viseve të tjera shqiptare dhe të mbar diasporës të shpërndar në Evropë, në Shtetet e Bashkuara. Krijimtaria e letrare e Faik Kunicës përfshin si që thash poezi, proza poetike, shkrime kritike letrare për autor, për vepra, artikuj të ndryshëm për çështjet universale, botërore, jo vetëm për jetën shqiptare, të kombit shqiptar, për histori, po ai ishte njohës i shumë gjuhëve botërore, njihte studion të gjuhët e Evropës, të lindjes, të persishtën për shembull këto. Dhe ishte shumë i aftë të polemizoj me botën, me vetveten, me të gjitha rrethet, veçanërisht me letërkëmbimin, i cili letërkëmbim përmban vëllime të veçanta me letra, me shkresa, me artikuj. Për shembull, Albania ka qenë një pjesë shumë e redaktuar për korespondencë me në gjitha anët, në gjitha katër anët e horizontit. Dhe tani kjo Albania është në elektronik, e përgatitur për leximin elektronik, kështu që
ajo është një thesari jashtëzakonshëm edhe nuk e imagjinon njeriu si ka mund ta bëj Albaninë deri në vitin 1902, po pastaj edhe 10 vjet të tjera gati në disa vjet të tjera në Londër. E atje pastaj përsërit mos bjerë interesimi për Albaninë, po të shtohet. Fajkonica Prash quhet, si autor i shumë shkrimeve për historinë e Shqipërisë, edhe jo vetëm të Shqipërisë, por për historinë botërore në përgjithësi. Prandaj të përfundojmë, është çdo takim për këtë shkrimtar, dhe jo vetëm për këtë, po për shkrimtar të tjerë, është një mbres, është shumë breslënës. Ta kujtojmë për shembull vetëm mendimet e Fajkonicës për Deradën. Ai është ndër njohësit më të mirë të kulturës arbëreshe, dhe aty ka ndriçuar, të themi, me ato krahasimet, me paraqitjen brillante të asaj kulture. Por Fajkonica është shkrimtar, ai është një shkrimtar modern i kohës së vet, sepse letërsia moderne faktikisht fillon me tregimet, me eset, me romanet, të cilat janë raditur këtu në mënyrë sistematike, me shënime bibliografike të plota. Pra, unë ju paraqita me pak fjalë gjithat që ka qenë preokupimi im, interesimi im, dhe dëshira që të ndriçohet sa do pak ajo që ka rëndësi, jo vetëm për jetën dhe veprimtarinë e Fajkonicës, por për kulturën shqiptare, për gjithçka që në një farë mënyre bën qytetërimin shqiptar në tërsi, në krahasim, në raporte me qytetërimin botëror. Unë ju falenderoj për vëmendjen dhe dëshiroj që të shihemi sa më shpesh në Prishtinë, këtu, në vizet e tjera. Ju faleminderit.